Përshëndetje. Ju uroj mirëseardhje në webinarin e tretë me radhë të organizuar nga programi British Council Shkollat e Shekullit 21. Unë jam Ajlinda Mazelliu, koordinatore nacionale këtij programi në Kosovë. Deri më tani, programi Shkollat e Shekullit 21 ka organizuar dy webinare për mësuesit dhe prindrit nga Shqipëria, Kosova dhe Macedonia e Veriut me temat mosimdhënia e të menduarit kritik të zgjidhjes së problemeve në klasë dhe kodimi në familje. Ju rikujtoj se webinari radhës me temë të bërit e pyetjeve të nivelit të lartë në klasë do të mbahet në datën 30 qershor prej orës 15 dhe për këtë mund të regjistroni në faqet zyrtare të British Council në Shqipëri, në Kosovë dhe në Macedoninë e Veriut. Edhe pse mësimi në distancë në Shqipëri, Kosovë, Macedoninë e Veriut, por edhe në shumicën e vendeve të rajonit dhe të botës, ka filluar pa përgatitjet e duhura si pasoj e shpërthimit të menjëhershëm të pandemisë COVID-19, Ministritë e Arsimit dhe institucionet apo autoritetet përkatëse e kanë hartuar planin e tyre të veprimit dhe njësër udhëzimesh për organizimin e mësimit online. Përfshi këtu edhe disa udhëzues për vlerësimin e nxënësve gjatë mësimit në distancë. Për të gjendur para një situate emergjente dhe faktike, shumica e mësimdhënësve janë ballafaquar me njësër sfidash për organizimin dhe mbajtjen e mësimit online, duke përdorur platforma dhe instrumente të ndryshme digitale. Ata shpesh kanë bërë pyetjen se cilat janë platformat dhe instrumente digitale më efektive për krijimin e klasave online, menaxhimin e lëndëve, prezantimin e materialeve mësimore, si dhe vlerësimin e nxënësve. Për t'ju përgjigjur kësaj pyetje dhe shumë pyetjeve të tjera, me ne sot do të jenë panelistët e këtij webinari, zonja Helga Sallaku nga Shqipëria dhe zoti Veton Xhelili nga Kosova. Helga dhe Veton, faleminderit që keni pranuar ftesën dhe jeni bërë pjesë e webinarit të programit Shkollat e Shekullit 21. Zonja Helga Sallaku është drejtoreshe teknologjisë informacionit dhe komunikimit në Bashkinë e Shkodrës, si dhe pedagoge në Departamentin e Matematikës dhe Informatikës në Universitetin Luigi Gurakuqi në Shkodër. Ajo ka përfunduar masterin shkencor në sistemet avancuara të informacionit në Universitetin e Tiranës dhe ka një përvojë të gjatë në fushën e mosimdhënies në nivelin universitar që nga viti 2008. Gjithashtu, ka një përvojë të gjatë në fushën e hartimit dhe menaxhimit të programeve të studimit profesional në nivel para-universitar dhe universitar, si dhe të metodave të vlerësimit me integrimin e mbështetjen e mjeteve digitale. Zoti Veton Xhelili është zhvillues biznesi dhe ligjërues në shkollën e lartë profesionale TIC Cactus Education në Prishtinë. Ai ka studiuar në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, në degën Automatike dhe Elektronike, si dhe ka të përfunduara trajnime dhe certifikime të nivelit administrator dhe inxhinier nga prodhues me renome botërore si Cisco, Microsoft, Oracle dhe CompTIA. Në kuadër të projektit Shkollat e Shekullit 21, zoti Xhelili është inkuadruar që nga fazat pilotuese të këtij projekti dhe tani ushtron veprimtarinë e tij si master trainer, trainer për udhëheqësit e shkollave, si dhe trainer për mësuesit. Ai ka një përvojë të gjatë në fushën e trajnimit të kandidatëve e në veçantë të mësimdhënësve në metodat e vlerësimit me integrimin dhe mbështetjen e mjeteve digitale. Pra, rikujtoj edhe njëherë se të gjithë panelistët e webinareve të organizuara nga programi ynë janë trajner të validuar nga British Council për këtë program. Helga dhe Veton, edhe njëherë po e shtroj pyetjen për juve. Cilat janë platformat digitale më të përdorura për mbajtjen e mësimit online dhe vlerësimit të nxënësve? Përshëndetje të gjithëve. Në radhë të parë ju falenderoj për këtë mundësi që të jem folëse në këtë webinar. Pyetja që shtron Majlinda është një pyetje që në fakt sot është mund të japim më lehtë përgjigje,
Por t'ju them të drejtën, në fillim të para 3 muajsh kur edhe situata e pandemisë përfshiu edhe Shqipërinë, po flas në rastin e Shqipërisë, kërkesat për të ditë se cilat i mund të jetë platforma më e mirë digjitale për të mbështetur mësimdhënien dhe mësimdhënien nga mësuesit, ka qenë një pyetje që për momentin mendoheshim disa herë edhe pse jemi ekspertë të teknologjisë e informacionit se cilën prej platformave mund të përzgjedhim. Në fakt, ekzistojnë disa platforma. Ne sot bashkë me Betonin do të bëjmë disa prej tyre do të prezantojmë edhe do të shohim se si mund të menaxhohen në kuadër të mësimdhënies dhe të mësimdhënies. Un do të filloj me platformën e Google Education, është një platformë e cila përdoret masivisht dhe më pas edhe Betoni do të kaloj dhe do të shpjegoj disa platforma të tjera. Por përpara se un të filloj prezantimin, ti mendoj që edhe Betoni të jap mundësinë që të japë përgjigje pyetjes së Majlindës. Faleminderit. Faleminderit Helga, faleminderit Majlinda, përshëndetje për gjithë pjesëmarrësit, përshëndetje për gjithë ata që po na ndjekin, faleminderit për kohën që kanë dedikuar të na ndjekin në këtë webinar. Sot unë dhe Helga do të mundohemi të japim informata, pse jo dhe të demonstrojmë disa prej platformave të cilat mund të jenë të dobishme për gjithë mësimdhënësit në procesin e tyre mësimor për lësimin e studentëve. Jo vetëm në distancë, tani që kjo pandemia na ka detyru t'i përdorim, por ato mund të përdoren edhe në rastet kur i kthehemi normalitetit, e sidomos në rastet kur institucionet tona shkollore posedojnë kabinete ose hapësira të kompjuterizuara me pajisje teknologjike, me qasjen internet e kështu me radhë. Edhe ne mendojmë që gjitha këto vegra dhe platforma lehtësojnë punën mësimdhënësve, por në anën tjetër rrisin atraktivitetin edhe interesimin për mësimin edhe mësimdhënien edhe tek pjesa e nxënësve. Ne gjithë duhet të jemi të vendishëm që nxënësit që i kemi sot në shkolla nuk janë nxënës, më thonë klasik, por janë shumë modern, shumë të avancuar, edhe ata i presin edhe i mirë presin, i përqafojnë shumë lehtë dhe shpejt këto platformat dhe metodat e reja të vlerësimit. Te pjesa e platformave që më herët bisedoi Helga, janë dy platforma në realitet që dominojnë në botë, që janë me qindra mos të më mira. To treva tona në Kosovë, Shqipëri dhe deri diku në Maqedoni, dominon platforma e Google-it, Google Suite dhe Google Classroom. Edhe në anën tjetër është prodhuesi tjetër, është Microsofti me suite-ën e tij ose me pakun e tij që quhet Microsoft Office 365. Ka edhe platforma tjera, por shumica prej tyre janë edhe me pagesë. Janë ndoshta edhe më të komplikuara, por edhe shpesh herë nuk ofrojnë atë, si më thënë, kompletin e gjitha shërbimeve që një institucioni shkollor do i nevojiteshin, apo kompletin e shërbimeve dhe aplikacioneve që do i nevojiteshin një mësimdhënësi. Ne mendojmë me Helgën se i kemi diskutuar më herët që platforma e Google Suite, por edhe platforma e Microsoft Office 365, si dhe disa tjera, i njërdo jenë të ikmese madhe për gjithë mësimdhënësit nëse veç kanë mundësi edhe vullnet me i apliku. Ta shpeja kaloj Helgës. Faleminderit Beton. Ashtu si që edhe përmenda më përpara, unë do t'ju bëj një demonstrim të përdorimit të paketës Google Suite for Education. Prezantimi jonë që ne kemi zgjedhë është i fokusuar në një ndërveprim me ju dëgjues, mësues koleg. Kështu që do t'ju isha drejtu dhe do t'ju kisha kërku në qoftë se ju e keni të mundur të keni pranë vetes një smartphone apo ndoshta dhe kompjuterin tuaj apo ndonjë tablet në mënyrë që bashkë të mund të realizojmë ushtrimet në lidhje me prezantimin dhe mënyrën se si mund të përdorim paketën Google Suite Education. Mjafton që të kemi të validuar një account Google, që do të thotë se në qoftë se deri para disa kohësh ishim të detyruar të krijonim një adresë pa
patjetër Gmail. Sot ne mund të hym dhe të validojmë llogaritë të tjera që mund të kemi emailet të tjera dhe t'i bëjmë ato Google account. Siç është në rastin tim konkret, në qoftë se ju mund ta dalloni, un kam një po përdor një account, një email tjetër i cili nuk është i Google Suite. Megjithatë, duke validuar këtë llogari, mua më jep mundësinë që të përdori të gjithë suiten ose paketën e Google Education, të cilën ju besoj mund ta dalloni nëpërmjet ekranit tim që un kam dar me ju. Ka disa elemente të rëndësishme në këtë paket. Megjithatë, ne po fokusohemi në paketën Classroom, tek ajo për të cilën mund të identifikojmë se si mund të krijojmë klasat tona digitale, si mund të përfshijmë studentët tanë, nxënësit tanë dhe si mund të bëjmë edhe ndërveprimin me leksione, me seminare, me ushtrime, me patjetër edhe me vlerësimet përfundimtare të tyre. Në qoftë se vini re, un kam para përgatitur një klasë të re e cila quhet mjetet digitale. Megjithatë, në qoftë se ju dëshironi të krijoni një klasë, mjafton që në shenjën e shtesës ose plusit të mund të krijoni një klasë të re apo ti bashkoheni klasës. Duhet të dallojmë dy gjëra thelbësore. Krijimi i klasës ju bën ju mësuesit e kësaj klase ose të themi ndryshe personat të cilët do ta menaxhoni klasën dhe të gjithë informacionin që do të ndahet aty. Ndërsa në rastin kur ju ti bashkoheni klasës, do të thotë që ju do jeni në rolin e nxënësit apo studentit që do të merrni instruksione nga menaxhuesi i klasës. Dhe në qoftë se krijojmë një klasë, mjafton që ne të pranojmë të gjitha kushtet e sigurisë Google platformës dhe thjesht të vendosim një emër të caktuar të klasës, të përcaktojmë çfarë seksioni mbulon kjo klasë, cilat janë lëndët që ju do të realizoni në këtë klasë dhe pastaj të krijohet klasa. Për të fituar kohë në këtë prezentim, unë e kam të krijuar klasën mjetet digitale, vlerësimi i nxënësve online në dobi të mësimdhënies dhe siç e shikoni, e kam krijuar posaçërisht për prezantimin në këtë webinar. Si mund t'i bashkohemi ne kësaj klase? Në momentin e parë që mësuesi ose menaxhuesi i klasës e krijon këtë klasë, mundeni t'i vendosni një paraqitje sipas dëshirës ose që lidhet me temën apo lëndën që ju drejtoni apo me klasën tuaj. Mjafton të përzgjidhni temën apo foton që ju dëshironi, të cilën mund ta uploadoni edhe nga kompjuteri juaj lokalisht dhe e rëndësishme është të ndani me klasën tuaj kodin e saj. Do të thot, në momentin që ky kod do t'i afishohet nxënësve apo ata mund të edhe të ftohen nëpërmjet emailit, ata mund t'i bashkohen kësaj klase. Aktualisht ju jeni në pamjen e që quhet homepage ose ndryshe stream, teknikisht po përdori këtë terma, ku bëhet komunikimi me klasën dhe pjesëtarët e saj. Ndërkohë që pjesëmarrësit në klasën tuaj ju mund t'i dalloni në seksionin People dhe vini re që aktualisht ka vetëm një mësues që jam unë dhe unë mund të shtoj student të tjerë duke ndar kodin për të cilin ju fola ose duke shtuar adresat e emailit të nxënësve. Unë po dal në një tjetër llogari të Classroom që unë kam dhe po shtoj vetveten këtu sikur të isha një nxënës, në të njëjtën kohë duke ju ndar me ju dhe kodin, në qoftë se dikush për ju ka dëshirë të bashkohet kësaj klase, mund ta shkruaj kodin direkt siç e shikoni në ekran dhe të klikoni opsionin Join për t'u bashkuar klasës. 2 sekonda, unë po pres, sepse në basi dikush nga ju ka dëshirë që t'i bashkohet klasës që unë kam krijuar para prakisht. Ndërkohë, në momentin që unë jam në klasën si menaxhues e klasës ose si mësues e klasës, pjesa shumë rëndësishme janë detyrat e klasës. Në detyrat e klasës ne mund të ndajmë me nxënësit tanë materiale të ndryshme të cilat lidhen me materiale të përditshme mësimore, të cilat lidhen me pyetje të ndryshme që ne mund t'i drejtojmë nxënësve, lidhen me teste përfundimtare, javore, mujore, në varësi të programit të lëndës, apo dhe me detyra shtëpie që mund të kërkojnë një kohë më të gjatë për t'u realizuar dhe për nga nxënësit dhe për t'u ngarkuar edhe një herë në klasë.
Aktualisht në qoftë se vit i re, unë paraprakisht kam përgatitur disa teste të cilat mund t'i jepen nxënësve në forma të ndryshme. Në classwork mund të krijojmë një assignment të tillë që të përcaktojmë titullin e detyrës, mund të japim disa instruksione paraprake studentëve tanë, mund t'i shtojmë patjetër ndonjë informacion që mund ta kemi të ruajtur në drive-in ton Google që Google i na ofron falas në llogarinë tonë personale, mund t'i japim ndonjë link për t'u drejtuar ndonjë faqe tjetër web diku, mund të uploadojmë ndonjë fajl të ruajtur në kompjuterin ton apo të lidhemi me ndonjë video prezantuese në YouTube. Gjithashtu nga ana tjetër shumë e rëndësishme është që ne të bëjmë ndarjen e detyrës me të gjithë studentët apo me disa, të përcaktojmë pikët maksimale që ata do të marrin apo nota që ata do të marrin do të vlerësohen. Mbase është e rëndësishme të përcaktojmë dhe një datë të caktuar deri kur kanë fat ato që të realizojnë, mund themi për shembull datën, po themi një korrik. Organat i të mund të përcaktojnë dhe deri në cilën orë kanë afat të bëjnë dorëzimin e detyrës në aktualisht në detyrën në classroom. Kjo është një assignment i thjeshtë që lidhet me format e prezantimit të materialeve. Një tjetër mundësi e mirë për të krijuar quizze apo teste është patjetër përdorimi i quiz assignment që nuk është gjë tjetër vetëm se krijimi i një Google Form. Mbase Google Formin ju keni pas mundësi ta përdorni paraprakisht pa ju qasur klasës Google Classroom, mund ta keni përdorur dhe mund të përdorë gjithashtu edhe më vete, i tillë që të krijohen pyetje të ndryshme në lidhje me një temë të caktuar, duke përcaktuar titullin e quizit, një përshkrim dhe format e pyetjeve të cilat ne mund t'i drejtojmë nxënësve. Për sa i takon pyetjeve të ndryshme, ata mund të jenë të formatit të tipit me një përgjigje të thjeshtë, në formë paragrafi, mund të jenë me shumë zgjidhje, mund të ketë me një zgjidhje të vetme, me disa zgjidhje, duke ngarkuar fajle të ndryshme dhe pyetjet mund të përcaktohen me detaje, me përgjigje të tilla apo të shtohen pyetje pafund në një Google Form. Megjithatë, unë kam përgatitur paraprakisht një situatë Google Formi duke marrë si shkas e regjistrimit në webinarin ton. Aktualisht unë kam paraprgatitur disa minuta para se të fillonin webinarin. Të gjithë këtë form që ju keni plotësuar për të regjistruar në webinar, unë kam transformuar në një Google Form, duke i dhënë mundësi që të shtoj një imazh të caktuar që unë kam marrë nga vetë prezantimi i shfaqur në faqen zyrtare të British Council, i kam vendosur emrin, vlerësimi i studentëve në ndihmën e mjeteve digjitale, kam përcaktuar datën dhe orën e webinarit, kam përcaktuar një fushë të tipit short answer në të cilën kam vendosur kërkesën e plotësimit të adresës, nga ana tjetër kam përcaktuar dhe kam krijuar një pyetje të tipit multiple choice ku kam përcaktuar zgjedhjet e tuaja të mundshme nga cili vend vini, apo ndonjë pyetje tjetër siç ishte në rastin përsërisht short answer për lëndët që jepni në shkollë apo për ku keni dëgjuar për këtë webinar. Është rëndësishme që secila prej këtyre pyetjeve mund të krijohen kollaj duke përcaktuar mirë edhe të dhëna që ato që duan të regjistrohen të plotësojnë apo të përzgjedhin. Megjithashtu është rëndësishme që të përcaktojmë disa rregulla mund të themi në përdorimin e këtyre Google Formave. Të tillë si për shembull, nëse duhet të jepet patjetër përgjigje pyetjes, nëse duhet patjetër të ketë vetëm një regjistrim, të gjitha këta duhet të përcaktohen në settings ose në pjesët përbërëse të gjatë kohës që ne krijojmë një Google Form. Pra në rastin konkret un kam përcaktuar limit to one response që është shumë e rëndësishme sidomos kur ju krijoni teste për nxënësit tuaj, që do të thotë se ai nuk mund të japë një përgjigje të dytë në qoftë se ka kuptuar se do një pyetje ka bërë gabim. Nga ana tjetër, në qoftë se është një form që kërkon të mbledh të dhëna edhe nga persona të tjerë, mund të përdoret edhe opsioni i zgjedhjes së adresave të emailit dhe mbledhja atyre. Në qoftë se ne japim mundësinë që të bëjmë ndryshime apo të shohim se si variojnë përgjigjet e tyre, mund të çekojmë edhe të dhënat e tjera më poshtë.
Gjithashtu, në momentin e prezantimit ne mund t'i japim mundësi që shohim progresin e përgjigjeve të pyetjeve apo të kemi edhe ndonjë renditje të ndryshme të pyetjeve në varësi të llojit të testit apo ku vendolljes së tyre ku e bëjnë testin personat të cilët po e realizojnë atë nëpërmjet instrumentit Google Classroom. Të gjitha këto mund të përcaktohen dhe gjithashtu ajo që është rëndësishme është se të gjitha përgjigjet mund të më pas edhe të ruhen në një spreadsheet, një Google spreadsheet që është një program Excel, po themi, tipi Excelit, i cili është integruar në paketen Microsoft, të më falin, në paketen Google Suite Education. Kjo është pamja që ne shohim si përdorues apo si menaxhues të formës. Në qoftë se ne dëshirojmë ta shohim atë online, kjo do të kishte një pamje të tillë dhe gjithashtu ne mundemi patjetër që edhe këtë link ta shpërndajmë duke i dhënë mundësi përdoruesve që ta plotësojnë atë online nëpërmjet ndarjes së linkut të caktuar apo plotësimit edhe jo domosdoshmërisht integruar në një Google Classroom. Megjithatë, në rastin konkret, unë në klasën tonë kisha para përgatitur një dhe faleminderit shoqë që janë regjistruar disa pjesëmarrës apo dëgjues dhe vazhdojnë të regjistrohen të tjerë. Është shumë e rëndësishme dhe vini re pikërisht që në një pyetje apo në një assignment apo në një detyrë të tillë, unë dalloj që kam 16 persona të regjistruar që do të thotë se ato atyre ju është dhënë dhe kjo detyrë që patjetër të kryhet. Megjithatë, ne po e marrim me rrallë dhe shohim që në rastin e parë, po, faleminderit, ka edhe mesazhe, sepse kjo është e rëndësishme. Google Classroom në homepage apo në streamin e saj, përveç se ndan dhe detyrat dhe materialet e mësuesit, është edhe një mjet komunikimi apo ndërveprimi me nxënësit. Atyre ju lihet e drejta normalisht që të lënë komente apo të atashojnë dhe dokumenta të tjerë, të bashkëngjisin informacionet për të cilat kanë nevojë, të konsultojnë me mësuesin apo me kolegët e tjerë të klasës. Në rastin konkret, për shembull, unë kam krijuar një testimi përfundimtar i matematikës, i cili është një Google Form. Dhe të gjithë mësuesit të cilët janë regjistruar, në qoftë se kanë të mundur, munden patjetër që të krijojnë në instruksionet dhe të shohin se si mund ta plotësojnë testin e matematikës. Në fakt testi i matematikës është një test i cili është në gjuhën angleze, është një ndërtesë që unë kam përdor me studentat e mi në universitet. Megjithatë, kjo nuk është rëndësishme se sa do jetë përgjigje që ne do marrim. Rëndësishme është thjesht të bëjmë një provë dhe unë duke kaluar në sinxënës, po themi, pra në llogarinë time tjetër Google, po përdor, po tentoj të kryej një të bëj disa përzgjedhje, të shkruaj gjithashtu, më falim pas ka lëvizur në form edhe emri dhe mi emri, me gjitha te këto mund të rënditë dhe mund të rrugullohen për sëri, kështu që unë po i vendosi emrin dhe mi emrin tim, ndërko që duhet të rirënditën dhe në momentin që unë kam bërë një përzgjedhje të përgjigjeve të testit, mjafton që të japim butonit submit dhe kuptohet që ka përfunduar testi dhe vetë Google-i automatikisht ju jep një mesazh të cilin unë paraprakisht e kam shkruar në Google Form, ku ju falenderon për realizimin e testit dhe në qoftë se është nevojshme mund të shohim edhe pikët që janë marrë. Aktualisht unë pas kam marrë një pikë ndër 5 pikët dhe përveç kësaj, unë dalloj që përveç se kam dhënë të gabuar përgjigje, nga ana tjetër më afishohet edhe përgjigja e sakt e cila duhet të zgjidhej për zgjidhjen e testit. Kjo është një informacion shumë i rëndësishëm sepse do të thotë që nxënësit apo studentët që në momentin e parë që përfundojnë testin, ata njihen me rezultatin e tyre. Por nuk ka përfunduar procesi këtu. Procesi vazhdon me mësuesin, me personin i cili do të menaxhojë klasën. Pa tjetër që i duhet të shoh, pra kemi dy persona, po të vini re, ndryshoj numri, dy mësues kanë, njëri për të cilëve jam unë, kanë bërë testin dhe kanë përfunduar ata, atë duke thënë që turn-in, pra opcioni turn-in ose afishimi turn-in do të thotë që është dorëzuar, ndërkohë që janë edhe 20 të tjerë të cilët duhet ta plotësojnë testin. Dhe në këtë kontekst, unë duhet të shoh cilët janë, pra mund të dalloj se cilët janë duhet të vendosi
pikët, në momentin e parë që unë dallova se Helga ka marrë një pikë ndër 5, duhet të përcaktoj 5 dhe duhet të jap përfundimtarën duke i kthyer asaj mbas edhe me ndonjë koment rezultatin e marrë në provim. Në këtë moment unë do të kem një status tjetër, kam 3 mësues të cilët e kanë kryer testin, por akoma nuk i kam vlerësuar. Kam disa mësues të tjerë të cilët janë në proces për ta kryer testin dhe vini re që jam në statusin graded me një nxënës i cili e ka kryer testin e ka përfunduar atë. Pra, do të thotë që unë duhet të shikoj një pas një të gjithë nxënësit të cilët e kanë përfunduar. Pra tani kam 3 persona që kanë përfunduar, një i cili është vlerësuar dhe 22 të tjerë që duhet ta ribëjnë atë. Nga ana tjetër, mundemi të kemi edhe të tjera materiale apo forma pyetjesh, siç është për shembull një problemi tillë. Ky është një problem i cili përcakton ose ka të bashkëlidhur një ushtrim që kërkon të lexohet dhe të jepet një përgjigje. Tani, ideja është që në momentin e parë i cili ky hapet si material, automatikisht mund të lexohet, është problemi një ashensori i cili tregon se sa ngadalë punon dhe i kërkohet administratorit që të bëjë disa riparime. Pra ideja është që në këtë moment nxënësi në momentin që e shikon këtë test, dhe unë po kaloj edhe një herë në rastin si nxënës. Në momentin që unë shkoj tek problemi ashensorit të nxënës dhe e shoh dhe apo e lexoj problemin, për t'i dhënë përgjigje këtij problemi, unë mund ta bëj në disa forma. Mund të shkruaj një fajl të shkëputur nga Google Classroom, ta ruaj diku në kompjuterin tim dhe më pas ta atashoj nëpërmjet fajl apo të vendosi ndonjë link ku kam bërë përgjigjen apo t'i drejtohem Google Drive-it ku mund të kem ruajtur përgjigjet ose mund të përdori direkt njërin prej Google Docs të cilët na i ofron vetë paketa Google. Për shembull, Docs në rastin nëse dua të përdor një program të ngjashëm me Word, Slides nëse duhet të jap disa prezantime, Sheets nëse duhet të bëj disa për llogaritje apo Drawings nëse unë dua të bëj ndonjë vizatim. Në rastin konkret, ideja është që në momentin që krijohet për disa sekonda duhet të presim dhe shohim që u krijua mund të jap një përgjigje. Dhash një zgjidhje në lidhje me problemin e ashensorit i cili ishte shumë i ngadalë dhe që banorët i kërkonin administratorit të ndërhynte për të bërë diçka në mënyrë që të ishte më shpejtë. Që të ulen kostot e rregullimit të ashensorit, unë mendova që t'i vëm pak muzikë në ashensor banorëve dhe ato mos ta ndjejnë këtë kohën e ngjitjes apo uljes. Megjithatë, në këtë moment ky është një informacion i cili është krijuar në Google Doc dhe në momentin që unë shtypi turn in këtu sipër, do të thotë që unë do t'i kthej përgjigjen mësuesit dhe unë më duhet pa tjetër të dal dhe të shkoj në platformen e mësuesit, të në qofë se shkoj të problemi e ashensorit, do vëri që kam një përgjigje të kthyer pikërisht nga Helga, rasti, dhe mund të lexoj informacionin që unë shkruajta në llogarin time si nxënës. Mund ta vlerësoj të tillë që mund të jap 10 pikë ndër 10 dhe patjetër që duhet i kthej vlerësimin. Të kemi parasysh se të gjitha statusat assigned janë status të cilët tregojnë që nxënësi nuk e ka kryer akoma detyrën. Të gjitha ato nxënës të cilët janë në statusin turned in do të thotë që është detyra mësuesi që të bëj korrigjimin dhe patjetër t'i vlerësoj ato duke i kaluar në statusin graded. Në qoftë se unë shkoj në faqen kryesore të klasës tonë në grade, ju mund të shikoni
Aktualisht të gjithë nxënës e tuaj të cilët janë të regjistruar, mund të shikoni të gjithë detyrat të cilët ju a keni lënë për të bërë, për t'i bërë ata, dhe mund të shikoni edhe të cilët i kanë kryer në momentin që njëri prej nxënësve ka kryer detyrën këtu, shfaqet informacioni që pret për ta vlerësuar, apo në rastin kur është vlerësuar siç është rasti i im si nxënës, dalloj pikët që ka marrë në të gjithë vlerësimet. Për ta pasur më të qartë, unë po kaloj në një klas tjetër, të cilën e kam të menaxhuar në Google, në këtë account të Google Classroom, dhe t'ju them të drejtën, unë këtë klasë kam krijuar për të bërë konkursin e disa software developer që ne do të merrim në punë në një kompani software house që është hapur aktualisht në Shkodër. Dhe ne përdorëm pikërisht Google Classroom platform këtë rrallë, duke pas parasysh se do të bëhej gjithë testimi teknik online, dhe nëpërmjet kësaj platforme kemi realizuar në mënyrë të përkryer mund të themi testimin e njohurive të këtyre personave, dhe në qoftë se vjen të re, pavarësisht se këtu ka disa të dhëna personale dhe normalisht në zbatim të ligjit të mbrojtjes dhënave personale, këtë po ja demonstroj vetëm si shembull, aktualisht shikohen të gjithë pjesëmarrësit dhe të gjithë testet të cilët kanë realizuar dhe pikët që kanë marrë në fundin e përfundimit të konkursit apo të gjithë testeve që janë realizuar. Unë mundova që të bëj një përshkrim të shpejt, duke pas parasysh edhe kohen, besoj që çdo gjë mund të rishikohet pasi ky webinar do të regjistrohet, dhe për çdo paqartësi unë jam në dispozicionin tuaj dhe mund të më shkruani apo mund të më kërkoni çfarë do lloj ndihme online në çfarë do lloj momenti do të jemi gatshme t'ju ndihmoj për sa i takon kësaj platforme. Për sa mendimi im, mendoj se është një ndër platformat më të thjeshta për të përdorë, më të mundshme për të integruar, dhe pse jo për të vazhduar edhe për ta përdorur atë edhe në të ardhmen, pavarësisht se ne mund t'i kthehemi mësimit normal në kushte normale. Në këtë moment dëshiroj që t'ja kaloj fjalën kolegut tim Vetonit në mënyrë që të ketë mundësi të bëjë një prezantim të platformës tjetër në lidhje me menaxhimin e klasave. Faleminderit. Atëherë, faleminderit Helga për prezantimin për Google Classroom. Unë sot po filloj me nda me juve një platformë që nështë ati sot për imësindanësve veç kanë pas rast me pa, por shpresoj që do të kemë imësindanësve që nuk kanë pas rast me pa edhe me shqyqu se qëfar ofron kjo platformë. Platforma për cilë ne po flasën është platforma e cila quhet Edmodo, ashtu, edhe për t'ju qasër kësaj platforme mjafton që se cili për jush vetëm me hap një web browser, do një web faqe edhe me e vizitu web faqen edmodo.com. Tek web faqe edmodo.com mundeni me o regjistru si shfrytëzues i ri, apo edhe me u kyç në platformën edmodo.com me njërën prej llogarive që ju veç e shfrytëzoni. Qoftë ndonjë Gmail llogari, qoftë me Facebook apo me ndonjë llogari tjetër, asocioni këtu dhe regjistroni në webfaqen e modo.com, dhe kjo që ju besoj tani po shihni është webfaqja startuese ose homepage i platformës edmodo.com. Dhe qysh në fillim këtu sipër po shohim disa opsione që ofron kjo platformë. Opcioni i parë është home, pra homepage, gjitha këto elementet kryesore që mund t'i shohim. Classes, të gjitha klasat që ne kemi kriju, shumë ngjashme me ato që Helga më herët e krijoi në Google Classroom. E kemi mundësinë Discover, këtu është ajo mundësia për të krijuar realitet ato quizet apo format të cilat më herët i shpjegoi Helga. Këtu e kemi pjesën e librarisë, këtu në librari ndajmë materialet me nxënësit, qoftë ndonjë manual, qoftë ndonjë libër elektronik, nëse kemi arrit me gjetë ndonjë PDF apo Word files, Excel files, fotografi, video files, çfarë do lloj faili që ju vlerësoni që ju nevojitet dhe do jetë ndihmës për lëndën cilën ju punoni. Edhe këtu kemi messages ku nëpërmjet platformës mundni drejt për drejt me i kontaktu të gjithë kandidatët, të gjithë nxënësit e juaj që janë brenda platformës, brenda klasës në të cilën ju i keni kyç ata. Po kthehemi edhe një herë ndaj ngadalë tek platforma Home.
Edhe tek platforma OM, hapi i parë që secili mësim dhënës duhet me e bërë, është me kriju një klas, create a class. Dhe duhet të emërtojmë klasën. Për shembull, klasa geografi, mundemi me thonë kështu klasa tek, për zonë. Edhe këtu mundemi me dhënë një përshkrim të shkurtër rreth klasës, në hapi po. Select the grade, shqani, të mund kemi prej parashkollorve, mandej në kopsht apo në qerdhe, mandej klasa 1, 2 e kështu më radhë, deri të klasa 12. Mundemi me i përshtatë klasat edhe për arsimin e lartë, pra për shkollat profesionale, për universitete e kështu më radhë, por une e për zgjedha klasën e 8, jashtu krejt rasisht. Mundemi do tëtë me zgjedhë këtu lëndën, nëse është për shambull me tek, apo ndoni lëndë tjetër. Unë e mora për shembull me geografi, edhe mundemi me marrë kështu diçka me science. Edhe mundemi këtu tash me zgjedhë ndonjërin prej këtyre. Ja që këtu që i ka për shembull biologji. Okej, unë po e ndroj atë lart, po e bëj biologji, ha? Të po e bëj biologji klasa 8. Nuk prish punë. Edhe e krijojmë klasën. Momentin që e krijoni klasën, atëherë duhet me i shtu nxënësit në klasën e juaj. Tash, mënyra më e mirë për me i ftu nxënësit është nëse i shkruani emrat mbi emrat e tyre dhe email adresat, edhe në fund mandej do të thotë veç krijoni një student account. Që për shembull unë këtu po e ftoj veten. Një llogari tjetër, edhe tani kemi do të thotë një kandidat të shtuar në klasë. Mundi do të thotë me ftu edhe prindin në mënyrë që çdo progres që nxënësi e ka brenda platformës Edmodo, prindi në çdo moment mundet me u qas edhe me pa progresin e fëmijës të tyre. Pra, si po avancon me mësime, si qëndron me teste, me kuize, me provime, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Unë nuk do të shtoj print tash për këtë kandidat, por vetëm e kam shtu si kandidat. Edhe se cili kandidat do të të ka një kod i cili nështëta e identifikon. Në rastit kur nështëta mrenda klasës keni dy kandidat që i kanë emrin dhe mbi emrin e njëjtë, atëre mundeni me i dalu qovë me ti mailit, apo në përmjet ti kodit unik që se cili student ose nxënës e ka. Momenti që juve ju duhet, në ne kom shtu vetëm një nxënës, momenti që ju duhet me shtu nxënës tjerë, vetëm shkoni me add members edhe i shtoni këta members. Elementi tjetër këtu te Edmodo, tash gjitha mund duheni me asociu dhe me ndërlidh me këtë klasën që ju e keni kriju. Këtu te classes mundemi me pa dhe të të mundësin me kriju klasa treja, apo me menagju këtë klasën ekzistuese. Nëse kemi kandidat që janë kyqë në platformën Edmodo, njëjtë, si kurse atje tek platforma Google Classroom, prapë mundemi këtu në përmjet një kodi, si apo e vreni, me nda kodin edhe gjithë të cilët e posedojnë këtë kod munden me u asociu edhe me u qasë me u bë pjesë e klasës tonë. Apo, mundemi me pregadit një PDF, ku në PDF janë gjitha instruksionet, por edhe kodi për të qasë në klasën tonë, apo prap mund t'i ftojmë studentët apo nxënësit tjerë edhe nëpërmjet e-mailit. Tek ne nuk ndodh nështë në Kosovë, Shqipërisë, nuk e di nështë asë në Maqedoni, por në shtetit tjera shpesherë ndodhë që për një klasë ose për një lëndë t'jenë përgjegjes 2 apo ma shumë mësim dhënës, edhe shpesherë ata 2-3 mësim dhënës në mënyrë të përbashkët e ndajnë punën, ngarkesën, edhe punojmë bashkarisht edhe menaxhojmë një klasë me nxënës. Pa më parasysh se sa janë ata. Mundeni do të thotë me kriju edhe një vegës, të cilën mandej në një email, qoftë një email që e shkruani në Gmail apo në Outlook apo kudo çfarë do emaili që përdorni dhe pastaj ja dërgoni ftesën me email, gjithë të cilët e klikojnë mandej linkun apo vegzën, asociohen dhe bëhen pjesë e klasës. Mundeni me pa që ende klasa nuk është e krijuar në tërsi, për shkak se duhet nështë ta me avendos një prapavi, ndo një fotografi që me qenë më mire kështu e dizajnuar, duhet me vendos edhe materialet e klasës, do të ndo një PDF, ndo një Word file, ndo një Excel file, qka do diçka që ka materialet që nxënësit do i përdornin për të pregaditur për këtë klasë.
ja këtu i keni do të thotë edhe folderat, edhe gjithë antarët e kësaj klase. Këtu tek folderat, ju vetëm mundeni me i kriju folderat, për shembul materialet, leximet, detyrat e shtëpis, quizet, etjere, etjere. Mon sa ma shumë që kriju një foldera, e mërtoni si pas dëshirës, atere i ndani përmbajtet në këto foldera dhe i vendosni përmbajtet në këto foldera dhe ato mandi do jenë ndihmes për studentët. What's due, të i kemi një link të classes, what's due është kur vendosni afate për teste, për quize, për detyra, vendosni afate dhe kemi nxënës të cilat i kanë përfundu apo dorzu jo në afat. Atëherë të gjithë ata të cilët nuk i kanë dorzu në afat, ku shkojmë këtu te what's due, e shofim kush ka, në fanyre, te i kalu afati dhe ka dorzu detyrat punimet mas afati. Tu shofim edhe progresin, ta shi kemi do tëtë Anita që nga kyqë si duket me ndihmën e kodit, edhe i kem vetonin. Varsirë si qka kemi pregadit në një, tani do pregadisim një test, kur fillojmë me test, mandej sim dhenës, unë do shkoj dhe do bëj vlerësimin, ajo që anive po bëjmë, vlerësimin me mjetet digitale prej distance për kandidatët Anita dhe Vetoni. Edhe pse unë prapë si Vetoni jam sim dhenës si këto. Shkojmë të elementi tjetër, po e lotë këte Discover për në fond, shkojmë të elementi tjetër Library, tash mundri do të tu me i vrejnë elemente. Janë dy platforma që shtashu në më herët që po dominojnë në këto platformat shkollore. E para ishte Google Drive, me ajo G Suite, edhe ata përdorin Google Drive. Platforma e dytë ishte Office 365 dhe ata përdorin OneDrive. Do të, ju mundin këtu në Edmodo me asociu Google Drive-in e juaj, apo me Edmodo nëse përdorin Office 365, me asociu Office 365 në UI dhe OneDrive këtu në Edmodo, dhe që farë dhe që keni fajla, foldera, përmbajtje digitale dhe dëshërëni me nda me klasën e UI, nuk ka nevoj këtu me i upload ose me i ngarku si të veçanta, vetëm jep një qasje apo vetëm i ndërledhni ato përmbajtje me platformën Edmodo edhe automatikisht në mënyrë të drejt për drejt platforma Edmodo realizon një lidhja atje me përmbajtje të juja në OneDrive apo në Google Drive dhe të gjithë të nxënësit do të kenë qasje në ato përmbajtje. Te pjesa e messages, do të keni nevoj që kohë për shembull ti kontaktoni kandidatët, qoftë për shembull për ndonjë detyrë që se kanë dorëzu ose do një me i dhonë një informat kthyse apo feedback që po e qujmë në tani dhe dëshoni diçka me komentu me ta, atëherë në përmjet messages në mënyrë që mos me dal edhe me shkru email në një platform krejt tjetër, komplet komunikimi mund të bëhet këtu. Një element që tash po du me ndërlidh rreth asaj se çfarë ka ndodhur gjatë pandemisë, në Kosovë apo edhe ndoshta në Shqipëri, janë përdorur platforma prej më të ndryshmeve, një platformë për komunikim, një platformë tjetër mandej për dërgimin e detyra, një platformë mandej për marrjen e detyrave, mandej prap një platformë tjetër për vlerësim. Ideja është të hulumtohen dhe të shohim se cilat janë ato platforma të cilat ofrojnë këtë pakon e shërbimeve dhe aplikacioneve ku mrenda një platforme i kemi gjitha këto shërbime. Edhe komunikimin, edhe pregaditin e detyrat, edhe vlerësimin, edhe ndarjen e informatës kthyse, e pse jo edhe nëse më thon vlerësimin, notimin, grades, të cilat në të cilat munden me pas qasje edhe prindrit, dhe mandej nuk ka nevojë me u nda suksesi në fund të vitit, por suksesi monitorohet dhe është prezent gjatë tërë kohës. Pra suksesi është aty i publikuar dhe mundeni me u qasë gjatë tërë kohës edhe me pas se si po avancon nxënësi apo fëmiu juaj në mësime. Te pjesa e messages do të vetëm shkruajmë këtu një tekst edhe i themi send edhe automatikisht tash kemi kriju një bisedë me Anitën edhe mundemi do të me nda do një fotografi, apo do një file, apo diçka që e keni në kompjuterin e juaj këtë nxënës. Elementi tjetër që do të kthejmë këtu tek Edmodo, do të shkojmë tani tek Discover, edhe këtu tek Discover do të krijojmë një quiz.
Tu i kemi disa kuizit që janë të publikuara kryesisht për mësimdhënësve tjerë, ta, si puna juaj, edhe mundeni do të thot me i pasë si i pregadisin këto kuiza dhe sa atraktiv në realiteti i kryojnë dhe dizajnojnë. Unë tani po kryojnë një kuiz, mundeni do të thot me përgjithë të se cili prej tyre nështë ta po ju duket ma interesant. Edhe në po marrë dhe thot këtë Jumpstart Academy dhe mendimin e kësaj Jumpstart Academy po e krijoj një quiz dhe shpresojmë që nëse veç dikush është kyç për juve në platformën e Edmodo dhe është bë pjesë e klasës, do të mundeni me ju qasë këti quizi. Do thot, kemi përzgjedhë një lloj, është nështë pak më i përshtatshëm, se më herët ishte një pyetje nga një mësimdhënës se a janë të përshtatshme këto platforma për ciklin e ujt, nështë ta klasa 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, ne mendojmë që po, vetëm se më varet prej mënyrës se si e pregaditni, se si e dizajnoni, mënyrës se si e pregaditni pyetjet dhe përgjigjet për atë moshë. Kur kemi moshën 1, 2, 3, ndoshta, domethënë moshën e nxënësve të në klasën 1, 2, 3, ndoshta është më e përshtatshme që ato pyetjet dhe përgjigjet ti përshtatni moshës së tyre. Ashtu. Etash, mundemi këtu të shkojmë, do të thotë, tu i kemi disa që janë këtu të gatshme, si apo i vreni. Unë shpeshherë kur marr trajnime për platforma të tilla, udhëzoj mësimdhënësit që t'i hapin sa më shumë këto aktivitete që janë të gatshme, në mënyrë që të frymëzohen, qoftë në aspekt të dizajnit, qoftë në aspekt të pyetjeve, të përmbajtjeve, të përgjigjeve etj. Etj. Ti marrin si moster, si shablon, dhe në bazë të tyre jo t'i kopjojnë, por në bazë të tyre mandej të dizajnojnë dhe të krijojnë testet e tyre. Tek My Activities, mundemi pa këto aktivitetet e juja, por unë tani do të shkoj këtu edhe do të krijoj një new activity, edhe do të krijoj testin e parë. Për shembull, testi i parë është multiple choice, apo sequencing, apo true or false, e sakt e pasakt. Ne kemi thonë që sa më pak më pas këso pyetje, për shkak se këtu mandi nuk ka mendim kritike as zgjidhje të problemeve. Matching është shumë e mirë. Insert resources, ku në një pyetje kërkohet që nxënësi me kriju diçka, qoftë me kriju diçka në Word, në PowerPoint, në Excel, në PDF, apo në ndonjë file format tjetër, dhe pastaj për atë pyetje vendosin një resurs të cilin ju më vonë si mësimdhënës e vlerësoni dhe jepni një përgjigje, dhe jepni një vlerësim. Short answer, përgjigje e shkurt, kur të themi short answer, nxënësi jep përgjigjen, por nuk ka mundësi me dhonë përgjigje më të gjatë se diku 160 karaktere. Nëse japim përgjigje më të gjatë, atëherë është e limituar me diku në 2-3000 karaktere. Fill in the blank, këtu do të merr kohë pak më shumë me përgatitje, për shkak se duhet të shkruani një fjali, disa hapësira të zbrazta dhe nxënësit pastaj të plotësojnë me fjalët e tyre apo edhe në matematik apo në ndonjë gjë tjetër, të plotësojnë zbrastirat dhe në atë mënyrë të japin përgjigjet e tyre dhe të shohim se a e kanë realizuar si duhet apo jo. Atëherë pyetja jonë është cili është krye, edhe pse është biologjia, mos të bëj tash krye qyteti i Shqipërisë. Edhe tash answer number 1, do të thotë mundeni me thonë për shembull Tirana, Shkodra, Vlora, apo mundeni me thonë edhe Shkupi, do të thotë mundemi tash me i shtu. Edhe gjithmonë markone, do të gjithmonë markone se cila prej tyre ka me qenë, do të të ka me qenë e saj. Në rastet kur kemi pyetje me multiple choice, atëre mundemi me thonë që Tirana dhe Vlora, dhe jemi qartë, përse nuk është e saj. Kjo është në rastet kur pyetja ka 2-3 e më shumë të sakta, kur ka 2-3 e më shumë të sakta. Unë shpeshere insistoj që kur kemi pyetje me 2-3 e më shumë të sakta, me e dhonë këtu një koment, selekto 2. Zjarë mi kjo, në mënyrë që në zënësi me e ditë që kemi një pyetje i cila ka 2-3 e ma shumë përgjigje të sakta. Në realitet të kemi vetëm me një single answer, edhe kështu më radhë, edhe kështu më radhë. Mundemi tash me kriju edhe një pyetje tjetër, create new question, edhe me shtu do të pyetjen e dytë, pyetjen e tretë, kështu më radhë. Si apo vreni, do të thotë, unë vetëm një pyetje kam kriju, mundemi me kriju edhe pyetjen e dytë, edhe pyetjen e tretë, edhe në fund mandej me përgatitje.
Çdo aktiviteti duni mja dhon një emër, mundin ndoshta emrat me ndërlidh me njësitë mësimore, me kapituj, me emrat të testeve, testi pas biologji për shembull, edhe mundet me qenë private. Kur themi private, e shohim vetëm nxënësit që janë pjesë e klasës së juaj. Mundini me vendos një afat kohor, sikur te Kahooti atje, sa kohë ju nevojitën nxënësve në mënyrë që të japin përgjigjen për secilin pyetje. Ata duhet të mendohen. Unë më shumë rekomandoj këtë 45 sekonda, 60 sekonda, por në rastet kur keni ndonjë pyetje që duhet me u punu atje diçka, me u shkru diçka, ndonjë definicion, apo me u plotësu ato hapsirat e zbrasta në tekst, atëre rekomandimi është me i dhonë 3 deri në 5 minuta kohë. Për pyetje përgjigje të shpejta, ndoshta 60 sekonda mjaftojnë. Ata 60 sekonda është maksimumi i kohës, në rastet kur ata e din përgjigjen me një herë, përgjigjen edhe vazhdojnë tutje pa humbur kohë. Ashtu do të munden me pregatit. Grade, do më thonë për kënë është e përshtatshme, na thamë që kjo test është i përshtatshëm për klasën e 8. Do më prej klasës 8 deri në klasën e 8, edhe gjuha, edhe mundemi këtu tani me vendosë edhe një fotografi e cila nështë e ilustran këtë një quote, po thotë, s'pëdi që fa fotografi është, shpesoj të më vendon një fotografi që s'duhet me dalë, edhe vendosni një fotografi që nështë e ilustran këtë testin këto. Zdi, a jemi kjarë. Ashtu, bukur. Tjetër, momentin që një quiz është i gatshëm, mundemi mandej me aktivizu në mënyrë që nxënësit e juaj me dhonë përgjigjet e tyre në atë quiz dhe ju mbledhni informatën kryese, do të thotë se si ata kanë punu. Te pjesa e aktiviteteve mundeni të tërë me i pa këtë testin që ma herët e kom kriju edhe ma ndej me aktivizu. Nuk di se a ju duhet do një pytje shtes saj përket kësaj platforme. Po, në aspektin infrastrukturor, po shoftu një pytje, në aspektin infrastrukturor, mjafton një kompjuter çfarë do, që ka qasje në internet, nuk duhet pa tjetër të jetë kompjuter, mundeni me realizu edhe në tablet, mundeni me realizu edhe në telefon, smartphone, platforma Edmodo mundeni me qasë qoftë në përmjet web faqes drejt për drejt, vetëm kyqeni atje, registroheni, por e ka dhe aplikacionin që është i përshtatshëm, edhe për platformën Android, edhe për platformën iOS, kush ka iPhone. Një ide edhe për tabletat, të gjithë tabletat që punojnë qoftë me platformën e Microsoftit me Windows, qoftë me Android, apo edhe tableta që janë iPad në iOS, ekziston aplikacioni të cilin mundeni me instalu edhe funksionon e modo pa kur farë problemi. Mundeni të thotë një aktivitet që kush e ka pregadit, vetëm me ndani kodin këtu me 5 marsit, e kyqeni në atë aktivitet, edhe mandej e fillon një aktivitetit. Në këtë mënyrë, krijohen pyetje, kuize prej më të ndryshmeve, shumë atraktive, shumë interesante për nxënësit, edhe unë mendoj që një lëndë që nështë për dikon është e mërzitshme, jo interesante, jo atraktive, me e këthy në gjëndë, që ka me thonë, shumë atraktive, shumë interesante, dhe njëherit me gamification, ajo që ne e quajnë, si tip lojra, këtu mrenda në këto platformat, arrijet edhe të mësimdhënja për mësimdhënësit shumë letë, por edhe të mësimdhënja për nxënësit. Nuk e di sa ka dikush ndonjë pyetje tjetër saj për këtë platformës Edmodo. Mundeni do të tu mandej me kriju grupe të mësimdhënësve, për shembull nëse në shkollën e juaj jeni 4 ose 5 mësimdhënës të një lëndë të caktuar, atëherë ju mund të krijoni një grup të mësimdhënësve të matematikës, grupi i mësimdhënësve të gjeografisë, grupi i mësimdhënësve të kikut dhe ju mandej bashkërisht në Edmodo të krijoni përmbajtje digjitale, teste, të cilat mandej ato teste mund t'i ndani me njëri tjetrin dhe ato teste apo kuizi që janë të gatshme që i keni përgatitur si grup apo ju mësimdhënësit bashkërisht t'i ndani me klasat e juja, sepse secili mësimdhënës do i ketë klasat e tyre
Dhe se cilim si mdënës, brenda klasës i ka mdënësit që aj apo ajo i menagjan. Ju si grupim si mdënës dhe kryoni përbajtit dhe mantej si mdënës individual, ju i ndoni ato përbajtje me mdënësit e juaj dhe i menagjani mantej gjitha. Unë me e mozo përfundova. Mund të vazhdoj, Majlinda? Përshëndetje edhe një herë. Në fakt, përpara se të vazhdoj me një tjetër platformë të bukur, interesante, interaktive dhe e pëlqyeshme shumë nga nxënësit, do të doja të jep edhe një detaj shumë të rëndësishëm për mësimdhënien nëpërmjet platformës Google Suite Education. Deri tani ajo çfarë prezantuam unë dhe Betoni bëhet fjalë për një platformë e cila ka të integruar mësimdhënien dhe mësimnxënien në kohë gjatë dite në kohë të ndryshme. Por është shumë rëndësishme dhe si ti bëjmë takimet virtuale me nxënësit. Pra, mendojmë 3 muaj përpara kur çdo ditë duhet të lidheshim online me nxënësit apo studentën tanë që për të zhvilluar mësimin. Dhe ekzistojnë disa platforma të tjera që na japin mundësinë që të komunikojmë live, ashtu siç po bëjmë ne tani nëpërmjet platformës Teams. Ndërkohë që Google Suite Education ka të integruar patjetër edhe Meet, Google Meet është një platformë shumë e përdorshme. Ndoshta në fillimet e pandemisë nuk lejohej një numër të caktuar nxënësish, pra mund të integroheshin vetëm 10 ose 11 nxënës në total ose bashkë me mësuesin 11, por sot edhe për llogaritë personale, pra për llogaritë falas, ai e ka arrit numrin deri në 100 nxënës. Kjo është një strategji shumë rëndësishme sepse ju ndihmon që të skeduloni mësimin nga shtëpia sipas ose në përputhje me orarin e mësimor që keni pas në shkollë. Dhe është rëndësishme që të dim të fiksojmë në kalendar apo të krijojmë për shembull ora e lëndës tik me klasën e 5, po themi. Ju mund ta krijoni një herë ta skeduloni në orarin tuaj, sepse ju e dini në cilën orë e keni mësimin dhe në cilën ditë mund të përcaktoni ditët tuaja e zëms ditën e hënë dhe ditën e premte, mund të përcaktoni deri në cilën datë do të bëhet përstritja dhe këtu kam parasysh datën e fundit të vitit shkollor, të cilën po themi sikur do të jetë data 30 shtator, dhe mund të përcaktojmë, pra mund ta skedulojmë në kalendar në mënyrë të tillë që automatikisht të vendoset në kalendar mundësia e zhvillimit të mësimit me klasën e caktuar, duke realizuar nëpërmjet Google Meet, duke përcaktuar orën, detajet, informacionet e ndryshme të mundshme që ju mund të jepni për orën e mësimit nxënës tuaj, dhe patjetër në këtë rast por ju e skeduloni për të gjithë vitin apo semestrin shkollor, ju mund të përcaktoni një herë listën e të gjithë nxënësve tuaj që janë prezent në atë orë mësimi sipas klasave. Kuptohet kjo është në nivelin në qoftë se e kemi llogarinë personale, pra një Google account i cili është falas. Megjithatë, Google Suite Education ka patjetër edhe nivelin tjetër të accountit që është ai i edukativ që mund të blihet nga shkolla dhe më pas administratori i sistemit është ai i cili përcakton dhe ja administron të gjithë punën ose mund të themi mund të krijojë atë hartën e duhur të mësimdhënies për të gjithë mësuesit, për të gjithë klasat, për të gjitha lëndët. Dhe në momentin që skedulohet Google Meet, ju do t'ju vi sinjal ose një email gjithmonë paraprak në telefonin apo në kompjuterin apo në emailin tuaj. Gjithsesi ju mund t'jepni edhe një kod të caktuar për t'ju bashkuar një takimi online apo të krijoni një takim të thjesht instantan me një person apo me disa persona apo me një student apo me një nxënës për një konsultim të caktuar në një orar tjetër, jo vetëm në orarin e shkollës. Pra Google Meet është një tjetër mund të themi mjet i rëndësishëm i komunikimit live i cili ju ndihmon që të skeduloni orarin mësimor dhe të bëni mësimet tuaja në kohë reale. Dim që në këtë periudhë është përdorur shumë dhe platforma Zoom, platformë shumë e mirë në të njëjtën kohë edhe ajo, por çështja është që platforma Zoom ka limitin kohor i cili ishte i limituar 45 minuta dhe ndërkohë ti duhet të skedulosh disa orë një pas tjetër për të ritakuar me klasën. Ndërkohë që Google Meet i implementuar dhe integruar në paketën e
Google Classroom, ju jep mundësinë që ju ta keni të skeduluar pa limit dhe të përsëritshme ja pas jave mësimin tuaj online me nxënësit tuaj. Ndërkohë, një tjetër platformë e bukur dhe interesante dhe interaktive është platforma Kahoot. Me sa kam parë dhe kam ndjekur dhe në webinarin para ardhës, disa pjesëmarrësit kanë pas mundësi që ta ushtrojnë atë në formën e nxënësve. Megjithatë, unë do të jap një shpjegim pak më të gjerë në kontekstin e krijimit si mund ta përdori një mësues platformën Kahoot. Në rastin e parë është rëndësishme që të kuptojmë që në Kahoot .com, ne mund të shkojmë të regjistrohemi si përdorues. Dhe kemi parasysh që përdoruesit Kahoot i ka me nivele, normalisht është një paketë e cila paguhet, megjithatë ka edhe opsionin e përdorimit të saj live. Kështu që më falni, falas, e cila mund të ndihmoj që të ta përdorni deri në një farë niveli të caktuar. Aktualisht, unë jam loguar me accountin tim, kam një Yahoo mail me të cilin e kam krijuar direkt, nuk ka asnjë lloj problemi për ta krijuar, dhe në qoftë se ne dëshirojmë të krijojmë një test, mjafton që të shkojmë në Kahoot dhe të krijojmë një vini re, më falni. Okay. Në Kahoot mund të shtypim create dhe këtu fillojmë me krijimin e një testi të thjeshtë. Unë po marr një new Kahoot të thjeshtë dhe kjo është ndërfaqja e cila shfaqet në momentin që ne krijojmë një test të përcaktuar. Fillimisht na duhet patjetër të vendosim testin e titullin e testit, për shembull mjetet digjitale, testim për mjetet digjitale në vlerësimin e nxënësve, në gjuhën shqipe. Mund ta, këto janë të gjitha opsione që nuk këshillohen që të ndryshohen, megjithatë Kahootit mund t'i vendosim një cover image, mund të uploadojmë një image library nga vetë libraria që Kahooti ofron sipas kategorive të ndryshme. Pra mund të marrim një foto të caktuar dhe ta vendosim aty, ose mund të bëjmë upload një imazhi tjetër, unë po përdori imazhin e vlerësimit studentëve që edhe British Council në faqen e saj ka realizuar, shtypim done. Dhe jemi gati për të filluar me pyetjen e parë. Tani, përsa i takon pyetjes së parë, keni parasysh që në momentin që ne shtojmë një add question, automatikisht në dalin disa forma pyetjes që ne mund të krijojmë. Forma pyetjes quiz, e cila jep 4 alternativa dhe duhet të zgjedhim alternativën e sakt, është edhe forma true or false, e cila të jep mundësin që të zgjedhësh nëse është e vërtet apo e gabuar, janë dy format e mundshme për të përdorur falas. Ndërkohë, open-ended, e cila është një form tjetër pyetje që i jep të drejtën përdoruesit që të japi përgjigjen me një tekst të shkurt, apo forma puzzle, e cila të jep mundësin që të rëndisësh në rendin e duhur përgjigjet, forma poll, e cila të jep mundësin që të përgjigjesh sipas opsioneve të përgjigjes dhe renditjen apo krijimin e një forme grafiki. Grafiku Word Cloud është një formë tjetër e cila të jep mundësin që të shkruash disa fjalë dhe të përzgjedhësh cila është fjala sakt apo ajo në formën e slajdeve, janë me pagesë. Do të thotë që për 7 ditë falas Kahoot të jep si mundësi të përdorësh dhe ti shohësh se si ata funksionojnë brenda për brenda, pra në back-end, në llogarinë tënde si mësues, po për sa i takon paraqitjes ose krijimit të pyetjeve për të përdor në quiz nga nxënësit tuaj është e pamundur që të përdoren. Dhe pikërisht në këtë kontekst unë do të doja t'ju tregoja në draft, unë kam ruajtur një të tillë testim që kam realizuar, i cili është me 5 pyetje të ndryshme. Pyetja parë është një pyetje normale e cila përzgjedh njërin prej platformave të mund të njërin prej përgjigjeve të sakta. Ktu kam shtuar vetëm një foto të cilën e kam marrë të gatshme nga vetë
libreria që ofron Kahoot, dhe kam realizuar në mënyrë të tillë që në këtë moment mund ta hesh dhe mund të shtoj një tjetër, pra mund të shtoj një imazh librerie, të cilin unë kam zgjedhur në Science and Technology, kam mund të zgjell një tjetër pyetje sipas një tjetër foto sipas dëshirës dhe mund të përcaktoj përgjigjet. Keni kujdes që këtu duhet të përcaktohet cila është përgjigja që nxënësit duhet të japin si përgjigje të saktë. Për shembull, aktualisht cila nga platformat e mposhtme nuk përdoret për menaxhimin e klasës online? Un kam rreshtuar Microsoft Office 2013, Edmodo, G Suite Education, Microsoft Teams Education dhe normalisht Microsoft Office 2013 në rastin konkret do të ishte përgjigje që nxënësit në front kur të jepet mundësia për të luajtur me Kahoot të japin përgjigje. Pyetja tjetër është ndërtuar thjesht e vërtet ose e gabuar, duke qenë se ju në webinarin para ardhës i njohur me kodimin dhe keni përdor kodimin e Microbit-it, besoj që përveç edhe trajnimeve që janë bërë për pjesën më të madhe të mësuesve në kuadër të projektit të shkollave shekullit 21, ju tashmë njiheni me këtë pajisje dhe un kam përcaktuar një pyetje të thjeshtë. Microbit-i është një kompjuter xhepi e vërtet ose e gabuar? Ndërkohë që jam munduar të krijoj një pyetje në formën e puzzle-it, e cila do të ishte thjesht renditni veprimet e mposhtme në rrallën e duar në përshtjetin e një e krijimit të një klase online të Google Classroom. Pra ideja është që nxënësit duhet të rreshtohet sipas rrallës, pak a shumë çfarë unë shpjegova në seancën e parë të përdorimit të Google Suite Education. Apo një pyetje tjetër të tipit të tillë që jepni fjalë ose fraza që lidhen me Microbit-in, si për shembull pjesët përbërëse, ku gjen përdorim, ku programohet. Ideja është që ne nxënësit kur ta marrim këtë pyetje do të shkruaj fjalë të cilat lidhen me Microbit-in, për shembull butoni A, butoni B, 25 LED, Python, JavaScript, që janë gjuhët e programimit me të cilën programohet. Dhe ideja është në kohën e caktuar, limitin e kohës të cilën e përcaktojmë sipas dëshirës dhe kohës që kemi në dispozicion në klasë për secilën pyetje, duhet marrim përgjigje dhe të krijohet, mund të themi një hartëzim i fjalëve apo i përgjigjeve që marrim nga nxënësit. Pra, open-ended është një tjetër formë që kam tentuar të provoj, kam bërë një pyetje në kontekstin që Microbit është një kompjuter cilës pjesë hardware i referohen 25 dritat e LED-it të tij, duke ju referuar kompjuterit, pajisjeve hyrëse dhe dalëse. Normalisht 25 dritat do të ishin monitori ose ndryshe ekrani ose outputi ose pajisja dalëse. Pra, un kam vendosur këtu disa fjalë që mund të jenë opsione që nxënësit mund të japin dhe patjetër që do të jenë përgjigje të sakta. Dhe në qovë se ju klikoni preview për një pyetje të caktuar, si mësues apo menaxhues të Kahoot, ju do të shikoni se si ndërveprojnë në rezultat kjo pyetje. Dhe në këtë rast, në qoftë se do të ishte dhënë kjo pyetje live për nxënësit, automatikisht do të shfaqeshin të gjitha fjalët dhe më pas do të ngeleshin fjalët të cilat realisht janë përgjigje të sakta dhe unë kisha para përcaktuar në materialin ose në pyetjen para arse. Ky është një draft quiz i cili nuk mund të shfaqet tani online për shkak të përdorimit të këtyre formave që kërkojnë pagesë. Megjithatë, unë kam përgatitur një tjetër i cili është vlerësimi studentëve me ndihmën e mjeteve digjitale. Këtë do të dëshiroja që unë ta luaja me ju në këtë moment. Kam përgatitur disa pyetje të ngjashme me ato para arse që sa po shpjegova. Megjithatë, është e rëndësishme që ju në radhë të parë të keni tani në këtë moment një telefon smartphone, një tablet ose një kompjuter dhe të shkoni në kahoot.it. Pra në momentin që dëshironi të logoheni si përdorues, ju nuk do të shkoni në kahoot.com, po do të shkoni në kahoot.it. Adresa ku do shkoj. Dhe në momentin që unë tani do të gjeneroj fillimin e lojes, në pin, ju do të vendosni pinin ose atë që do të shfaqet në këtë moment që unë të shtyp play. Do të hi në kontekstin teach, pra të mësimdhënjes. Ka disa opsione për paraqitjen e quizit Kahoot. Unë po zgjedhi metoden classic. Dhe nuk e di nëse arrini ta dalloni, por ndoshta dikush e shikon, besoj e shikoni ose në qoftë se njëri prej kolegëve mund ta kopjojë dhe ta vendosë në pyetjet e
e mësues në kodin, në mënyrë që ato të hynë dhe të kemë mundësi të integrohen në Quit. Ju të përgjithë të një emër, se që nickname një pseudo e përgjithë për ju, dërko që unë të përgjithë të përgjithë të mund të ekzekutohet të oja. Ok, po presim edhe 2-3 sekunda që të nabashkohen disa persona. Ok. Disa lojtar na duhet. Faleminderit. Mirë, ndërkohë unë po shtyp start e në base do të duhen disa sekonda për shfaqjen e pyetjes së parë për shkak të lidhjes live. E lexoni pyetjen e parë, besoj, cilat nga platformat e mposhtme nuk përdoren për menaxhimin e klasës online dhe ju në ndërfaqen tuaj duhet të shkruani ngjyrën që vendoni se është përgjigjja e saktë. Unë e kisha skeduluar për 30 sekonda pyetje dhe shoh që kam marrë 4 përgjigje të cilat janë të sakta. Në qoftë se unë vazhdoj next, ok, Helga, po nuk jam unë, duhet jetë një koleg tjetër që ka hyrë me emrin Helga, gjithsesi Helga është e para. Dhe rënditja është Sara, tonë shpresa laive. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Microbit është një kompjuter gjepi, e vërtet apo e gabuar? Kjo është një pyetje që i kam vënë në dispozicion 20 sekonda, me qenë se është pyetje tila nuk kërkon, mund të temi pyetje nivelit të parë, e tila nuk kërkon shumë për përgjigje apo mendim, që të të ok, tani kemi më shumë lojtarë të cilët e kanë realizuar dhe në përgjigjen e pyetjes, shohim rënditjen, tone është në vendin e parë. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Cila nga shprehjet e mposhtme nuk qëndron në lidhje me Microbit? Mund ta programosh në JavaScript dhe Python. Mund ta programosh duke përdorur Blocks. Pa 30 ditë live, duhet të paraqitem baterinë e Microbit çdo 24 orë. Ju duhet të përzgjidhni atë për shprehje që mendoni se nuk është e saktë në rastin konkret. Në fakt, ka dy të sakta, ku të dyja përgjigjet kanë marrë, janë përzgjedhur nga një numër i konsideruar lojtarësh, dhe shohim kush është tashmë në vendin e parë, vazhdon të jetë tone në vendin e parë. Vazhdojmë me pyetjen e fundit. Në kontekstin që Microbit është një kompjuter, cilës pjesë hardware i referohen 25 dritat LED të ti? Pajisje syrse, monitorit, tastierës apo outputit? Ok, edhe këtu kishim dy përgjigje të sakta, monitor dhe output. Dhe kemi 13 lojtarë të cilët e kanë dhënë përgjigjen e saktë. Dhe shohim vlerësimin përfundimtar. Ok, Lila është në vendin e 3, Shpresa në vendin e 2 dhe në vendin e parë është une. Pra ideja është që lojë interaktive në jep mundësi që edhe të bëjmë të mundur që dhënësit tonë të edhe të kalojnë një periudhë një kohë,
themi të bukur në klasë dhe t'i përgjigjen pyetjeve tona, në të njëjtën kohë të bëhet mësimi interaktiv dhe i bukur. Por çfarë është e rëndësishme është se ju si menaxhues të llogarisë tuaj Kahoot mund të merrni raporte në lidhje me quizet tuaja dhe rezultatet e përftuara. Aktualisht, unë shoh që kam disa raporte paraprake për disa prova të tjera që kam bërë në sot, në ditën e sotme, në disa në orë të caktuar, megjithatë ky është raporti i fundit, i cili ka përfunduar dhe nëse kam dëshirë mund ta riemroj, mund ta hap apo mundem edhe ta shkarkoj në formën e një Excel worksheet, i cili më pas më jep detajet në lidhje me vlerësimin e studentëve. Pra, vini re që merr emërtimin e testit, vlerësimi i studentëve vendimin e mjeteve digitale dhe përcakton të gjitha informacionet apo raportin e të dhënave në lidhje me një paraqitje të përgjithshme, me pjesëmarrjen, pikët e arritura, një përmbledhje, quiz-i të parë, quiz-i të dytë me detaje pra për secilin pjesë të këtij quiz-i, një ndër metodat shumë të bukra, të cilat mund të përdoren edhe në mësimin në distancë, por edhe në klasë, edhe në kushte normale, ndërkohë që mësuesi me projektor dhe me kompjuterin kryesor bën gati testet, nxënësit mund të përgjigjen me pajisjet e tyre digjitale, mund të marrin pjesë në quizet të tilla të realizuara nëpërmjet platformës Kahoot. Nuk e di nëse ka ndonjë pyetje në lidhje me këtë platformë, për ndryshe, unë e kaloj, ja kaloj kolegut tim edhe një herë fjallën Betonit për pjesën tjetër të prezentimit. Faleminderit. Faleminderit Helga, dhe platforma e fundit e cila na mbetet për sot, sepse jemi në përfundim e sipër të webinarit, është platforma që është alternative Google Forms, e kjo është Microsoft Forms. Microsoft Forms është platformë të cilën munden me përdorë të gjithë mësimdhënësit të cilët nuk posedojnë dhe nuk përdorin email accounts të Google, por përdorin email accounts të Microsoftit si Hotmail i famshëm, Outlook.com, Live.com, MSN.com, e kështu me radhë. Gjitha këto domena dhe email llogari janë të Microsoftit dhe kushdo që ka ndonjërin prej këtyre llogarive mundet të kyçet në ato llogari dhe të shkoj direkt në webfaqen e Microsoftit dhe këtu e kemi do thot forms.office.com dhe në Microsoft Forms shumë gjajshëm sikur te platforma Google Forms ju mundeni me kriju një formular ku ndoshta mundeni me bërë një matje të kënaqshmërisë apo me marrë informacione kthyese për ndonjë event apo një ngjarje diçka që ju keni realizuar apo dhe me kriju një quiz të ri me nxënësit e juaj. Tu tash vetëm me mërtojmë quizi për provimin final, për quaj, për shambullon. Edhe mundemi këtu do të me rëdhon një përshkrim të shkurtër. Kë quiz është i fundit për këtë semester dhe do bëj matjen e njohurive e tjera, diçka do të të një fatë teksti. Tash mundemi me add, tu i kemi lojët e pyjtjeve, a do tjetë do tëtë me përzgjedhje, a do tjetë free text, ku ata du të me shku një text, një definicion, një përmledhje, a do të bëjnë do një vlerësim, apo do të përzgjedhin do një dot, e tjere. Beton, se kom bërë share. Të është po, mund është me share, me bërë share screen, falem derit. Edhe njëherë. Ate, krejt që ka na duhet, do tëtë është të vizitojmë këtë webfaqen e Google Forms, dhe në webfaqen e Google Forms, i kemi dy mundësi. Microsoft Forms, ngjashëm me Google Forms, është të krijojmë një formular të ri, ku kjo përdoret më shumë për të marrë informat kthyse, apo feedback prej nxënësve. Neve do të përdorim këtë opcionin tjetër për të krijuar një quiz të ri, apo një test, apo një provim, apo çfarë do të jetë, edhe vetëm klikoni në New Quiz. Ja vendosni këtu një emërtim, emërtimi i quizit apo provimit. Mandej, mjafton këtu një përshkrim i shkurtër, për testin dhe më njëherë filloni të shtoni pyetjet e juaja. A do të jetë pyetjet me përzgjedhje, apo do të jetë me tekst, ndonjë vlerësim, sa ju ka pëlqyer, sa pajtoheni me një deklaratë, apo ajo që ishte më herët true or false, e saktë e pasaktë, duhet të përzgjedhni ndonjë datë për ndonjë ngjarje të caktuar, apo
duhet t'i rangojnë. Për shembull, mund t'i bëni një pyetje, ju lutem rangoni sipas rëndësisë, rangoni sipas peshës, rangoni sipas rrezikshmërisë etj. Etj. Kjo te like arte, do të thotë është si lloj matrice për secilin prej deklaratave apo informatave apo pohimeve që ju i vendosni në atë si lloj tabele si matricë. Nxënësit duhet t'i kombinojnë përgjigjet e tyre dhe të vendosin se çfarë po japin si përgjigje përfundimtare. Prapë në ngjajshëm sikur atje që ishte në Google Forms apo në Edmodo, ka një pyetje e cila kërkon me pregatit paraprakisht një file të Word-it, Excel-it, një PowerPoint apo një PDF, mund të jetë edhe ndonjë video file, ku ata kanë xhiru vetveten duke demonstruar diçka, duke prezantuar diçka e kështu me radhë. Dhe vendosin atë file, atë skedar, atë file këtu në pyetje. Net Promoter Score, kjo është do të një vlerësim se sa kanë shfrytzuar internetin për të mbledhur informata dhe për të hulumtuar nëpër internet dhe kanë përdorur mandje ato informata që kanë grumbulluar në internet për të ardhur deri te një përgjigje e saktë. Nëse testi është shumë i gjatë, për shembull kemi një test ndoshta me 30 pyetje, atëherë mundeni të ndarë në seksione. Ku 10 pyetjet e para mbulojnë një fushë, 10 pyetjet e dyta një fushë, edhe 10 pyetjet e fundit një fushë tjetër. Do të thotë nëse veç keni mundë një test kështu pak më voluminoz. Unë po shkruaj me një pyetje, do të thotë pyetja, këtu e kemi pyetja e parë, nuk po e bëj diçka më interesant. Opcioni A, mundemi do të thotë me opcioni B, mos publiko do të thotë me shkru përgjigje, edhe një opcion po e bëj, opcioni Së, edhe tash mundemi këtu do të thotë me përzgjedh cila është e sakta, mundemi mi thonë që kjo është e sakta. Dhe mundemi me vendos më një herë vlerën e poenave. Për shembull 5 pikë për këtë pyetje. Nëse shkoj tash me një pyetje tjetër, e cila kërkon që ata duhet të shkruajnë një definicion, edhe këtu do të thotë mundemi ne me shkru përgjigjen tonë, mundemi do të thotë me i shënu disa. Atëherë këtu mundemi me vlerësu me 10 poena edhe mundemi me aktivizu që kjo duhet të jetë një përgjigje pak më e gjatë ku nxënësit mund të shkruaj një definicion. Edhe një lloj tjetër i pyetjes, do një vlerësim, ju lutem vlerësoni, për shembull, vlerësoni me yjet më poshtë se sa ju ka pëlqyer. Kuizi për shkak ose sa ka qenë i vështirë apo diçka, edhe pandej nxënësit munden me vlerësu, qoftë me yje apo me një numër nga 1 deri në 5. Unë po e bëj me yje sepse besoj që do të jetë më interesant. Tu tash te poenat mundeni mos me i vendos poena kësaj, për shkak se është vetëm vlerësim, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Mundeni me përzgjedh një datë, mundeni me përzgjedh një datë. Ju lutem shkruani ditën e pavarësisë së Kosovës, në përvoj që i përvoj që i Kosovës, edhe këtu për shambull mundemi me shtu për pyetjen edhe me thonë këtë i ka kutavione 8 poena. Është në rëndësi të se cilat prej pyetjeve që ju i kryoni, kur i editoni pyetjet, me aktivizu këtë butonin require, që në mënyrë që mos të lejojnë pyetje pa përgjigje, apo të kalohen pyetjet nga ana e kandidatëve, dhe të mos ipet përgjigja. Nëse keni pyetje e cila është me dyje më shumë përgjigje të sakta, atëherë duhet të aktivizoni butonin Multiple Answers dhe tani që opcioni B dhe opcioni C janë të sakta. Nëse nuk është Multiple Answers, atëherë mbetet vetëm një e saktë. E kështu më radhë, e kështu më radhë, mundeni me kontrollu këtu në preview se si do duket testi për nxënësit, ja po i vreni, apo, edhe këtu do të thotë e kemi këtë pyetjen me datë, e kështu me radhë, e kështu me radhë, dhe momentin që nxënësit kanë dhënë përgjigjet e tyre, ata me submit e dorëzojnë. Me view results, mandej shohim që kemi marrë vetëm 5 poena nga gjithsej 23, për shkak se disa prej pyetjeve nuk i kemi sakt. Testi përndryshe punon në të gjitha platformat, kompjuter, laptop, tablet, telefon Android, telefon iOS ose iPhone, nuk është problem. Në kompjuter duket kështu si po e shihni tani, përderisa në pamjen në pajisje mobile duket sikur kjo pamja këtu që e kemi. Mundeni me vrejt që e simulon, këtu në mënyrë virtuale simulon një pajisje mobile dhe tregon se si do duket kuizi pyetjet të përgjigjet në pajisje mobile. Tash,
Po kthejmë edhe njerë të quizi, jemi tek share, kur vjen puna do tot nëse dëshiron dikush prej nxënësve ose kandidatëve me marr testin edhe me pasë si do të përgjigjemi në ato pyetje, ju vetëm e ndani linkun apo vetëm mund të krijoni kështu një kod, një QR code që e ndani me të tjerët, apo mundeni me i kriju kështu si një tip frame, një tip figure të cilën mundeni me insertu në Word, në PDF apo diku tjetër, apo mundeni drejt për drejt prej këtu me ja dërgu me e-mail të gjithë nxënësve testin edhe mandej ata vetëm duhet me kliku një link apo vengs edhe automatikisht fillon testi apo quiz juaj. Çka është në rëndësi është që të gjithë kandidatët të cilët e realizojnë testin, ju këtu tek responses, i keni statistikat, qoftë në mënyrë grafike, apo mundeni edhe me i shkarku në Excel, edhe mandej në Excel ju i rishikoni edhe vrenjat, emrat, mbiemrat, email adresat, edhe përgjigjet që i kanë dhonë se cili prej kandidatëve. Unë kisha me përfundu me kaq, tani po ja kthej fjallën Majlindës si moderatore të webinarit. Shpresoj që gjithë kandidatët që na kanë ndjek mu dhe Helgën, do të mrinë të shfrytëzojnë dhe të përfitojnë nga këto platforma dhe të mirë përdorin për të mirën edhe të psimdhënësve, por më ndërësi të nxënësve. Mikrofonin. Pra edhe njerë, faleminderit Veton, faleminderit Elga. Për këtë trajnim dhe këtë webinar shumë interaktiv, shumë praktik edhe shumë të vlefshëm për gjithë mësimdhënësit tanë. Po ashtu, ju falenderojmë të gjithë juve, mësues, kolegë, për interesimin e madh që po tregoni për pjesëmarrjen në webinaret e programit Shkollat e Shekullit 21 dhe kontributin tuaj me shumë pyetje praktike të cilat lidhen drejt për drejt me punën tuaj të përditshme. Ne ju rikujtojmë edhe njëherë se webinaret dhe materialet përcjellëse, siç janë prezantimet PowerPoint apo materialet e tjera, mund t'i shihni dhe mund t'i shkarkoni në webfaqen e British Council Shqipëri, British Council Kosovë dhe British Council Macedonia e Veriut. Pra ne ju urojmë ditën e mirë dhe miru takofshim në webinarin e radhës në datën 30 qershor. Mos harroni të regjistroheni. Faleminderit. Faleminderit. Ditën e mirë gjithëve.